Vazhdojnë këto storyt me magji e me falltore, më tha, thash ajo ma interesante që mu më ka mbet në kokë është ajo që e kanë bo Piranjat me shoqën e Don, e që e gjeni tek Piranjat. Mirë po qërën edhe shta. Burrit nuk i ngrihet gruja, shkon te fallxhorja në Lushnje, ja receta e çuditshme që i dha. Burrit nuk i ngrihet gruja, shkon tek fallxhorja në Lushnje, ja receta e çuditshme që i dha. Okej. Okay. Koka ku e njëjta, më falni që e lexova dy herë. Ka shku kjo te falltorja aty në Lushnja dhe falltorja i thot, a, pesho, pas një problem, thot, e di unë, thot, çka doni me bo, thot, se i pas kanë bo magji për shta s'pi ngrihet. Thot, ja pas kanë qitë një farë blokade me magji aty, habra, kadabra, shim, balabamba dhe mos u qu ajo bo. Edhe nejse, i thot, e qa me bo unë tash, thot, tash, ti, 3 ditë me ranë, me para dite, mas ditës bën se s'funksionon sheqeri, e merr sheqerin, ja qet ka pak sheqer në fërgesa, pra, në ato në ushqime që i fërgon, edhe jap me hongër. Thot, po, a duhet me ditë Selimi se kjo ana e emri e burri Selimi. Thot, a duhet me ditë Selimi, as duhet, ja, thot, Selimi s'ban me ditë hiç. Thot, e veç i qatë sheqer aty, edhe ja bën ma to me lushimin. Thot, edhe s'ban me ditë Selimi se boni e diti Selimi e hongre, thot, e, si qohet kurrë mo. Edhe që funksioni, pra magjia heket me pak sheqer. Shkoni te doktori, njerëz, mos e merrni me këse budallakina, pju kallzoj.